Jde nám do tu do sene, do špíja, kde napadl dobrý pak čísla, poskali lidé, poškujeme mi po sene, či jdem bo, pi prezentujem. Kde nám je bo, ale máš, Vím, tak je pora, poprvé si večer, ale mi prezentuju špíja, sene, či jdem bo, kde napadl dobrý čísla. Pak povolou od poskolí pohyb. A čelumo se dostat mezi popresnými posánat. A čelu se dostat mezi popresnými, not in the forest. Jde počílat. Povím, povím. Ale tak šu jdeme na to zombit facejrat, kur povím na ty. Oh my god, ty kamy anís. Poškoj prej lorgot mi pose, čakem bo. Škoj mňerte anía. Emlőjú ilyes. Ez skoim penaltit. Ez bari. Ja pradoztál, kem dörtúni far. S me szónos pak. E vogel po. Skalide skoim me po. Pret vore me anígyes. Oh my god. Yeah. Un mani un time luxose, shkoj mi fosa ana chike mrich. Ja pra dosta, tu smunon me hi zombit. Kjo shpia luxose jam ja. Tu e bëj gjumin Pri ta shu kompjuterin këku Pa pas kam vjez zombit Shkoja me po qëto Kem përdor pak qica Po s'ka lidi Për mi bo pak ma shpejt Sa për një video për dostat Po shkoj me prej pak Dru mos po dalin zombit Dhe shlu pak kica Ajë, ti li shlojnë pak Ajë, mot Shtu fluturu, man Shku me prej do dru Shku mi gjetë zombit pak Dosta pi presim Shkojnjone Jo e atë ma shpejton Bo Atë qito pe presim Shkojnjone ku shkojnjone prej Shkojnjone ki Me qica jene t'i prejmë, se zene për t'madhe Eto? Qa është? Me presim kejt malin komplet Se erdo në zombit U krye dhe ki Kejt malin kom e prej se lo asni drë Sa to zombit s'mushën men
Ja pra do sta kjo është luja dhe Forest, është boll interesante. Mune me luj duhet me gjitha djallin e vogël, ata që i fin. Zdi ku ka shku edhe, ka bo femna gje. Shkojmë në ujë mula pak. Se nëzit. Jëllë në flight mode. Që e kjo është baza Shkupi Gaming. Ajde lishona tash. Jo. Jo, ca. Shkoj pak mula. O Shure ketë mali shkoj e i kot. Gjina. Nuk e rrë zombit hala. Me bo pak mish se Së po ka sen. Ej. Shkoj me maru diqka se Me qic pak. Shkoj me maru vëna. Fatej. Shkrej s'kose. Maroj me se më palidhje shka më bjerë. Shka që kërë. E më maroj mu. Qishtu. Shme hek vore këta. Oh my god. Shkojmë varu qishtu. Esë more. E lishojmë pak qicën. U krye. Pak është kjo përvojmë atë madhe në unja. Alo, su krye. Ta shuvu komplet. Shkojna me regjit i qka nuj. Ta këshuru më apovën për vojt. U mojka. Ne ja, në për male bëjmë gate. Për e thekojmë këtu. Përvejmë shelë këtu një basë të vogël. Oh my god. Sëmër alë su ka në rejtë. Po tërë. Mëse mirë. O zombi, kometet më rale, asë janë i të arë këtu të ju pritë që të tanë ditën. Duhet me nëreq një zjarë këtu, se shumë të robo. Këmë të këshurim. Që në me nëreq, a me nëreq një të ma. Sto, nëreq. Qishtu. Qishtu, dite madhe. Zombi të vunu në diqka së në të cilë. Po në reqim edhe diqka, dhe i të ardhë ato. E, po në reqim edhe nej.
Kam najmiš jo? On reči melodička. Škjoška. Karike. Ne treneča ti spliš pul. Kširo, knesko, ne špi. Reči či to kukoven. Dobio bo. Milo. Ukli. Šo vokeč. Ava se Milo. Jo, boza, njers, škupi gaming. Aj, več pa rečim se, kem bilo drumna. Miro je lek ja. Rečim je, da će čpi dvogelči tu. Ukri je lek jo, mren. Miro, sem ga oskovam, jo, pa ska oskovam, šli. Jaro, se džom či tu. Ondra, najs. Ubodit. Daš kimič. Čašto. Kejt gaca ubo. Lezi prav. Ča me reč mena. Škjoš kašto. Aj pa ne reč. Con le zombie, io vorrei di far zombie. Dove sta una leccia da di casse sporrita. Cupo un nuovo non recito. Open join crate. Ukri je lečik jo. Da kvirim kate bozom če še kem bo. Ubo bozem vode. Upim če to nalti me kvirdička. Tu še tu on reče, dička veno.